Njihaj se simbol ekonomik i vendit. Kosova identifikohej me të, burej me të. Si e til Trepqa përmendej që në vitin 1303 në dokumentet që ruan në arkivin e Dubrovnikut, si dhe në arkivat Osmane. Hulumtimet e para geologjike filluan në vitin 1924, atëherë kur geologët anglez filluan kërkimet geologjike për mineralizimet polimetalore sulfurore të plumbzingut në suazat të fushët zerore të Trepqës në Stan Tërk. Më vonë, saksisht në vitin 1926, në Londër formohet një shoqëri aksionare njohur me emrin Trepqa Mines Limited, e cila merr me koncesion shfrytëzimin e këtij vendburimi për 50 vjet. Në vitin 1930 fillon prodhimi provues i mineralizimeve sulfurore të plumbzingut, ndërsa gjatë luftës së dytë botërore gjermanët e mbajnë minierën e Trepqës në Stan Tërk në gjendje pune, por me një nivel të zvogluar të prodhimit. Nga vitin 1945 e këndej deri më 1990, minjera ka punuar pandërprer me një kapacitet mesatar të prodhimit rreth 600.000 tonë në vit. Gjatë kësaj periude në shfrytëzim ishin këto minjera: Stan Tërk, Crnac, Bellobërd, Koporiç dhe Shuda Perla, Albanek, ish Leposavec, Kishnica, Hajvalia, Badoci dhe Proj Ngjyrosu në Artan. Ndërkaq, pas luftës, gjatë periudës 2000-2004, minjera nuk ka prodhuar, por ka qenë në permanizim, hulumtim dhe përgatitje të punishteve për prodhim. Kështu në vitin 2005, minjera ka filluar me prodhimin e dzehjes së plumbzingut me kapacitet minimal. Suksesi më i madh i kombinatit të Trepqës u arrit në vitin 1983, atëherë kur Trepqa eksportoi mallra me vlerë prej 103 milion dollarësh, duke u radhitur në vendin e 5 të eksportuesve në ish Jugosllavi. Por kjo nuk është gjendja me të cilën ballafaqohet Trepqa sot, e mbetur pengë statusit të saj, e draft ligjit, ndikimeve politike, menaxhimeve të padefinuara mirë, Trepqa nuk ka më ndonjë prodhim të cilën mund të mburret. Ja si e përshkruajnë gjendjen e tanishme në Trepqë profesorët Nazmi Mustafa dhe Shyqri Kelmendi. Unë mendoj që gjendje tashme që është Trepqës i ka mbetë vetëm emni simbolik, por jo edhe atë çka ka qenë dhe çka mundet me qenë. Dhe në qofë se veç fokusohemi në kuptimin e një zhvillimit të Trepqës, e cila pa dyshim është një shtyllë shumë e rëndësishme e zhvillimit ekonomik që lidhët me eksport, me punësim, me të ardhura të buxhetit dhe shumë gjëra tjera të cilat i ngrit një sistemi tjetër. Me aprovimin e ligjit mbi Trepqen, janë kriju e kushtet e domosdoshme, por ende jo të mjaftueshme për ringjalljen e plot të Trepqes. Me konceptin paraligjor dhe me vetë konceptin e ligjit, është para pa që rimëkëmbja e Trepqes të realizohet në dy faza. Faza e parë do duhet ishte rikthimi, ringjallja e prodhimit mineral, pra e minierave, dhe atë ringjallja e prodhimit në minierën e Stan Tërkut, në minierën e Artanës dhe në dy minierat në veri të Kosovës. Bashkë me miniera nënkuptohet edhe ringjallja e flotacioneve dhe prodhimi i koncentrateve brenda një periudhe 3 deri në 5 vjeçare. Dhe pas kësaj periudhe 5 vjeçare të ringjalljes së plot të minierave dhe arritjes së kapaciteteve të mjaftueshme prodhuese të dzehjes lëndore, të mendohet dhe të shtrohet koncepti definitiv i zhvillimit të metalurgjive për të arritur atë pikën kulmore që Trepqa të kthehet në prodhues të rëndësishëm të metaleve me ngjyrë siç ka qenë dikur. Pra, ky është koncepti, por ky koncept për momentin është vështirë të realizohet, mbase duhet të plotësohen një mori kushtesh dhe para kushtesh.
Në rend të parë, janë mos marrëveshjet lidhur me statutin e ndërmarrjes, të cilat kanë dalë si rezultati kërkesave të punëtorve për zgjidhjen e statusit të tyre. Dhe me të drejtë, çështja e statusit të punëtorëve të Trepçës askund dhe asnjëherë deri më sot nuk ka shtruar në mënyrë serioze që definitivisht të zgjidhet problemi i tyre, ngase numri i madh i punëtorëve, të cilët janë aktualisht të punësuar, kanë moshë mbi 55 vjeçare, fizikisht janë të harxhuar dhe minierat, veçanërisht minierat, është vështirë të mbahen dhe të arrijnë një produksion të kërkuar me fuqi punëtore të këtill. Pra kërkohet që urgjentisht të mendohet dhe të zgjidhet problemi i pensionimit të punëtorëve të moshuar, të them, dhe të harxhuar, dhe të futet në funksion një fuqi e re punëtore, e cila kishte me u aftësu për një periudhë 6 mujore, dhe mandej me një menaxhim të mirë, me një menaxhim të duhur, të shkohej shkall drejt ngritjes së prodhimit. Unë jam shumë optimist që me një qasje të tillë, mrenda 3 viteve, minierat do të arrinë prodhimin e duhur. Çka është prodhimi i duhur i minierave? Miniera stan tërgut prej një prodhimi aktual 150.000 ton në vit, do duhej të arrinë prodhimin mbi 500.000 ton në vit. Miniera e Artanës me prodhim prej 60.000 ton në vit, sa e ka aktualisht, do duhej të vijë në 160.000 deri në 200.000 ton në vit. Dhe minierat në Veritë mbeten në këtë nivelin e prodhimit që kanë dikun rreth që të dyja rreth 200.000 ton. Ushtruesi detyrës së drejtorit të Trepçës Miftar Hyseni flet për problemet aktuale në këtë ndërmarrje duke u ndalë në paknaqësit mes bordit dhe sindikatës aty. Fatkeqësisht jo, bile mundë me thonë që është bërë shumë pak dhere me tash, para 4-5 mujve është bërë një bord në bikëshërës i Trepçës, i cili detyrën e parë e ka pas me e punuat draft statutin e Trepçës, a i draft statut me shkuën në parlament, mu apërvu dhe mu regjistru në dërmarja me lishtri si shoqëri aksionare. A i nuk ka ndodhë, bordi ka fillu me punë intenzive, po realisht ka ndalë disa probleme mrena bordit, mës pajtoshmeri kryesisht mes sindikatës dhe bordit në bikëqyrës, dhe besoj që e dini edhe ju që në mujnë korik ka qenë një greve një avoshe, ku është kundërshtu një draft statut që është punu nga ona e bordit me propozimin e qeverisë, dhe në mënyrë ai draft statut është këthyje gati në pikën zero. Mirë për pozitivit, tash është kjo, që në bas asoj greve, takimin që ka pas këshili grevist me Ministrin e Zhvillimit dhe përfaqësues e qeverisë, është arrit një marveshje mirë kuptimit ku janë formuar edhe grupet punuse të cilat do të mirën me përmirësimin ati draft statutit. Kryetari Sindikatës së Punëtorëve të Trepçës, Shyqri Sadiku, bën të ditur arsye të cilat i shtyn punëtorët të hyjnë në grevë. Drejtori i grevës ka qenë mos pajtimet kënd rast përfaqësuese të sindikatës, që është në bordin e Trepçës me bordin e Trepçës. Ne dimë, kemi thonë edhe më herët publikisht, që në Trepçë ka ardhur një bord politik, që i kanë qenë dy të këqija për Trepçën, edhe ka ardhur një bord politik, edhe është një bord i padijshëm që nuk ka Trepçë perspektivë të ardhshme për zhvillim. Unë publikisht edhe në takimet e bordit, nuk jam pajtue me bordin e Trepçës për shumë qështje. Por si qështje që kyqe edhe thelpsure ka qenë draft statuti i cili është punua për Trepçën, por nuk është punua nga bordi, por është punua në një grupë punus në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik. Edhe ai draft statut u ardhë në bordin e Trepçës, ku bordi i Trepçës është pajtue për posë përpasu që i punëtore, këtë rast kom qenë nënë që nuk imë pajtue me draft statut. Edhe aja kanë lindë, me thonë, mos pajtimet, ku nuk i na pajtue, aja draft statut. E kom thonë edhe në herë, nëse ka lënë
une e shë dhe fundin e Trepçës. Draft statuti i Trepçës kishte probleme të shumta me të cilat nuk mund të pajtoheshin punëtorët, por që në përgjithësi kishin të bënin me asetet e kësaj ndërmarrje, si dhe me statusin social të punëtorëve. Me listë të Trepçës thuhet që draft statutin duhet ta punoj bordi i Trepçës. Edhe bordi i Trepçës nuk ka ndërhy, aty ka pas shumë probleme, aty ne draft statut nuk kemi parapo asetet e Trepçës të shtihen në draft statut. Ku është thelbësore, por neve janë diku 27 asete, për krejt aty në 27 asete, vetëm 2 asete janë futur në draft statut. Edhe në kom probleme sociale të punëtorëve, që janë probleme të kyçe për neve që nuk janë zgjidhur me vitet e tëra. Jënë të detyruar punëtorët me natyrë të punojnë dhe moshën 65 vjeçare në minierë, që asë një minierë kërku në bërë nuk parashijet kënë formë të trajtuar me natyrët. Të gjitha minierat, pavarësisht ku punohet, e ka një listë të veçanë për miniera, ku të gjithë minatorët, mas shumë të ndihë moshën 55 vjeçare, penzionohen. Kjo të ne enda nuk arritë. Edhe kjo në ka shty neve, bukur shumë, nësa të këtë dy pika ka qenë, asetet edhe problemet sociale punëtorëve, që s'kena mujtë marrë i të pajtime me bordën, edhe në jemi kënë të detyruar të futëm në grevë, që ka zgjatë një grevë 5 ditore. Problemet janë të shumë ta, po të thëmë, janë problemet kushtet të rënda në minierë, që me të vërtet të punojnë në kushtet shumë fështira, ku kushtet mikroklimatike janë shumë trona, edhe është një kushtë shumë që i potenësoj që zdi sërë, që janë të detyruar të punojnë në minierë dhe i moshën 65 vjeqare. Edhe kjo është, mështë të majshqecimi, maj mu i joni se sindikat, që ende, kjo qeveri, po më ndaj, edhe kjo shtetë, që nuk për e zgjidhë këtë problem, që është një problem, mështë të më kyqë për zhvillimin e arshëm të minierës të Trepçës. Problemet me këtë moshë nuk zgjidhën, kur mosha mesatare e punëtorë është diku mosha 55 vjeçare, realisht kjo moshë ka zgjidhë, realisht është duke me shku të gjithë në penzion edhe të afrajtojnë në penzion të dignitetshëm e jepë në penzion qëfare për i qëjnë në penzion, mështë nuk është ndimë sociale. Ne keni kërkua edhe të si kërkesi ka qenë që të shku në penzion të dignitetshëm me 70% të pagës, të regulluan kushtet, bëhë sigurimi shëndetësori minatorëve, të kryuan kushtet matë mira në minjerë, me të vërtet janë kushtet mikroklimatike në shumë trauna në minjerë, mështë të mdojtë janë ambientit, temperaturat, lakështia, të gjitha të parametrat, dhe më thonë, i te i kalojnë edhe nëse sindikate kemi gritë zërin për kushtet matë mira që i kryohet minatorit, edhe kër kryohen kushtet matë mira, besoj që edhe i hapët rrugë për prodhimit matë mirë. Në anën tjetër, ja si e komenton gjithë këtë shefi bordit të Trepçës, Ardian Sylla. Realisht marveshja është arritur mes Ministrit Zhvillimit Ekonomik dhe Këshillit Grevist të Trepçës, ku në atë marveshje parashihet që greva të pezullohet për një afat 3 mujor dhe ndërkohë të zgjidhen problemet cilat i kam parashtru punëtorët e Trepçës në këtë rast Këshillit Grevist. Disa nga problemet cilat i kam parashtru ata kanë bënë me çështjet sociale, për cilat jenë pajtu që të zgjidhen përmes ligjit veçantë, si dhe vlerësimi aseteve, ku edhe kjo pika qene paraporën marveshën të arritur mes Ministrit Zhvillimit Ekonomik dhe Këshillit Grevist. Deri me tani, për atë që kemi informata, jënë formu grupe punuse, dy grupe punuse, edhe grupi punus për vlerësim të aseteve, mirë po edhe grupi punus për vlerësimin e çështje sociale cilat do të regulohen me legjë, dhe jemi duke pritur punën e tyre dhe rezultatet e tyre. Bordin Bikqyrës e ka përfaqësuesin e tyre në grupin punus për vlerësim të aseteve, kurse për çështje sociale nuk ka qenë paraparë që të caktohet ndonjë antar nga Bordin Bikqyrës, dhe deri në këto momente jemi duke pritë çka do të rrjedhë, çfarë rezultate do të kemi prej atyre grupe punuese. Greva natyrshëm ndikoi edhe në prodhim, cilat ishin efektet. Ka ndikuar shumë negativisht. Domthon ligji për Trepçën është aprovuar në fund vitit 2016 dhe tek këtë vit, domthon para 3-4 muaj ka filluar të punohet, është bënë bord. Dhe ky vakum ligji është aprovuar, na nuk kemi akon as me AKP, as me qeveri, dhe ende ndërmarrja nuk është regjistruar. Kjo është pengesë e madhe.
problemet janë shumë dhaja se tash për tash ne nuk më i merë vendim as bordi, as menajmenti me punësue punëtorë të ri. E problemi më i madh për momentin në Tresh është mungesa fuqisë punëtore aktive, fuqisë punëtore që mund të më dhonë kontribut. Në numër kem, pa e keni numër të punësorëm, po njerëz që jenë drejt për drejtë në prodhim dhe që mund të më dhonë efektin në prodhim, fatkesisht dita ditës kem më pak e më pak. Dhe kryesisht ata që janë barë e prodhimit të sotëm janë të moshës mbi 60 vjeçare. Dhe merrem me mend në botë në miniera nuk punon kërkush më i moshën 55, a ne barësit kryesorë prodhimit i kemi moshës mbi 60 vjeçare. Është thënë se për 3 muaj problemet me sindikatës e bordit do të duhet të zgjidheshin, duke supozuar që komisionet që do të rishikonin draft statutin do të kryenin punën e vetë, por çka pas kësaj, cilat janë sfidat? Edhe për këtë jemi duke pitur, për shkak që më varët se si do të rjedhë puna e këtyre grupe punuese. Realisht marrveshja parashe një afat 3 mujor që të përfundohen gjitha këto obligime, dhe nëse përfundohen deri atëherë, ne mendojmë që draft statuti do të shkonë në parlament dhe të miratohen nga Kuvendi i Republikës Kosovës, ashtu siç parashihet me ligjin për Trepçës, dhe me këtë i hapët rrugë regjistrimin ndërmarrjes Trepça Shoqëri Aksionare, ku nikosisht i hapën edhe rrugët për zhvillimin e më të qeshëm, ashtu si që parashe edhe ligji për Trepçën. Po Trepça prodhon sot, si që ka prodhu edhe para 5 viteve, dhe para 6 viteve, 7 viteve, fatkesisht prodhon pak në Trepçë. Sot prodhohet 25-30% e asoj që është prodhu dikur në minjera të Trepçës. Ne prodhojmë, përthëm edhe njëherë fatkesisht, ne prodhojmë, nëzirëm dzehen nga minjerat, ajo dzehe bëhet flotimi i dzehes në flotacione dhe prodhojmë koncentratën e plumit dhe zingut dhe ashtu e shesëm në treg si gjysmë produkt. Kjo nuk është mirë, po kështu është prej pas lufte e tutje, sepse metalurgjit nuk janë në funksion. Metalurgjia e plumit është demode, do më në metalurgji që fori e ka mbyllë për shkak ndotjes enorme të ambientit. Metalurgjia e zingut gjithashtu është e dëmtuar pak pas luftës, mirë po edhe mësë me qenë të dëmtuar me këtë koncentratë nuk mund me përnu metalurgji. Do me thonë, e para që duhet ndodhë në Trepsh, e kjo është mas e do mësdosh me ndodhë me rrit prodhimin me njera, me i rrit metalurgjit si mas mendimit tim kështu që janë që më tarme me investua në metalurgji dhe me përfitu metalet që kemë përnu dikur, sepse ato përësh plumit e zingut ka edhe shumë metale tjera që ka dhe metale të shmura, si që është ari, argjenti, e tjera tjera. Sa është optimist menajmenti Trepçës, bordi, sindikata dhe ekspertët e ekonomisë për një të ardhme më të ndritur të Trepçës, çka nevojitet të bëhet për të dalë Trepça nga kjo gjendje? Dëgjoni në vazhdimë. Domthonë është e pamundur minjerat më zhvillu pa investime të reja. Mirë po, është shumë e rëndësishme, tepër e rëndësishme që sa më shpejt të kaloj draft statuti për Trepçën dhe të Trepça të regjistrohet si ndërmarrje sipas ligjit. Nuk ky është kushti i parë dhe mas regjistrimit pranohen punëtorë të ri, fuqi punëtore, zhvillohen minjera në rend parë dhe pastaj mendohet edhe për metalurgji, pse jo? Sepse në Ballkan nuk ka metalurgji, përveç një metalurgji që është në Bullgari, nuk ka metalurgji e plumit e zingut në region. Gjendja momentale në Trepçë, për atë që sa kemi informata nga menaxhmenti aktual i Trepçës, nuk është prej gjendje prej matë mira mirë, por nuk është edhe aq alarmante sa e bëjnë kryetari i sindikata në këtë rast. Ka vend për përmirësim dhe ashtu si që thashe dhe më heret, jemi duke pritur regjistrimin e ndërmarrjes, në mënyrë që t'i hapën rrugë zhvillimin ndërmarrjes, ku hapin e dytë pas regjistrimit të ndërmarrjes se kemi zgjedhjen e bordit menaxhues dhe strukturave udhëhecse të ndërmarrjes Trepça Shoqëri Aksionare, të cilat më pastaj do të bëjnë plane afatgjate zhvillimore për Trepçën. Mirë po, vlen të potencohet që me regjistrimin e ndërmarrjes Trepça Shoqëri Aksionare hapën edhe rrugët për donatorë ndryshëm dhe investitorë potencial cilët mundën me qenë në tarmën në ndërmarjen Trepça. Puna në minjera është shumë specifike. Nuk mund të amash njeri ju nga rruga dhe të thash nga sot je punëtori minjeres.
duhet të aftësohet, duhet të përgatitet nga aspekti mbrojtjes së jetës dhe sigurisë, edhe të vetvetes dhe të tjerëve në atë ambient të mbyllur. Spori, sa i përket zehroreve, të cilat kanë qenë në Trepçën, ato duhet të modernizohen, të japin atë çka e kanë dhënë dikur, edhe pse sot me mjete e teknike të reja mundën edhe me u dyfishuar prodhimi i zehrës. Së dyti, atë që mendoj, me qenë se metalurgia prej flotacionit deri te pike fundit e nxjerrjes së metaleve është teknologji e vjetruar. Së dyti, deshtëm s'deshtëm, edhe deri këtu ka ndikuar shumë marrëdhëniet politike, nuk ja vlen, sipas mendimit tim, të mendohet që ajo teknologji të freskohet ose si e quajnë të rivitalizohet dhe të vazhdon punën Trepça. Për mua ekziston mundësia që në pjesën jugore të Mitrovicës të ngritën vija të reja metalurgjike, të cilat kushtojnë pak ma shumë, jo shumë, po pak ma shumë se sa me e bo freskimin e metalurgjive të gjetra, por e përsit ekonomike janë të pak rahasushme. Spori, prej dzeheve, metali si metal del me një përqindje shumë ma të lartë se që ka dalë dhe se që edhe tash del. Së dyti është qështja e ekologjisë, sepse ka sot teknologji metalurgjike të cilat e sigurojnë ambientin me zero ndotje, që është një problem jashtëzakonisht i madh. Dhe së treti, të gjitha këto risime i quajt e rrisin mundësinë e të ardhurave të Trepçës për edhe rikthim të investimeve, edhe për në përgjithësi në përmes të punësimit dhe paralelisht me këte ishte dashtë me afilu projektimit të me quaj thjesht fabrikave të cilat do të përpunojshin në produkte të gatshme pjesën e metaleve e jo të eksportohet vetëm si metal sepse atëherë përfitimet shkojnë të ata të cilët i marrin këto metale i përpunojnë, i qesin produkte në treg botëror. Prandaj, për Trepçën duhet të ketë një spori vizion, por edhe një plan konkret, strategjik, i cili çdo vit mund të shqyrtohet dhe të korrigjohet ose plotësohet, por i cili është në dobi të Kosovës, është një shtyllë e zhvillimit ekonomik dhe sigurisht që është edhe një e ardhme e shumë gjeneratave të lamis të cilën i përfshin Trepça me i angazhue dhe me i punësue. Kushti i parë është që na të kfilën të gjithë, peqeverisë, menaxhmentit, sindikatës, punëtorëve, dhe të kuptojmë se pa punë nuk mundëm me zhvillu Trepçën. Bëhet ligji, të respektohet ligji, të zgjidhen organet e reja, të pranohet fuqia punëtore, të gjinën e forma për me bë investimin në Trepç. Një prej formave është edhe ajo që me ligj mbetjet ish Trepçës, të lihen Trepçës, të shiten ato dhe të krijohen të hyra për investime, do është një mundësi e mirë për investime në minjera dhe në pjesë tjera të Trepçës dhe Trepça të zhvillohet. Qeveria e Kosovës, me qenë se ka marë barë, me ligjin për Trepçën 80% të aksioneve, nuk do të thotë se duhet të sjellë tash si një bos i cili është interesuar vetëm për çështje triviale e jo për çështje esenciale. Mendoj se qeveria duhet të interesohet për çështje esenciale që kanë të bëjnë me mundësinë e sigurimit të kredive të volitshme nga bankat dhe burimet e ndryshme ndërkombëtare. Çdo shtet zhvillohet me kredi të caktuara. Edhe Trepça mund t'i bën ato kredi, mirë po qeveria duhet të angazhohet që të sigurohen burimet e volitshme financiare për ta arrit një zhvillim i cili kërkohet. Pa burime financiare, pa kreditime të them, nuk ka zhvillim vetanak, vetvetiu. Asgjë nuk zhvillohet vetvetiu.
Pra Trepçja kërkon në këtë fazë fillestare, sipas aty në analizave që i kumbo, në këtë fazën fillestare i kërkon dikun ka 30 milion për minierën e Stantërgut, dikun ka 10 milion për minierën e Artanës dhe dikun ka 8 milion për minierat në Veri. Sa i përket minierave, fillimisht. Mirë po, programi zhvillimor i minierave për me arritat kapacitetin e plot është 60 milion për Stantërgun, 25 milion për Artanën dhe 12 milion për minierat në Veri. Kurse vetë metalurgjikët, metalurgjiku i plumbit kërkon aktualisht rreth 110 milion euro dhe metalurgjiku i zinkut për më afsu si duhet kërkon dikon rreth 40 milion euro. Pra këto janë mjetet të cilat shoqëria kosovare, pra qeveria në rëndë të parë, jo nga buxheti i Kosovës, por nga burime tjera, në negociata të ndryshme dhe kontakte të ndryshme që bojnë me bankat të ndryshme, me për shembull me bankën për zhvillim e BRD-n dhe ndoshta edhe me burime tjera, ti negocion dhe ti siguron ku qeveria do të lajmërohet vetëm si një garant, një garantues i mjeteve kreditore, kurse obligues i kthimit do të ishte Trepçja. Në këtë mënyrë unë besoj dhe mendoj se edhe punëtorët, edhe stafi do të ishin shumë më të interesuar që të jenë më përgjegjës ndaj punës së tyre që kryjnë. Çështja e optimizmit është pak delikate, por unë jam i bindur se në qoftë se qasja është serioze, çfarë e thash në fillim, dhe sistematike, çfarë e thash gjithashtu në fillim, është e pamundur mos të arrihet suksesi. Por në qoftë se ka neglizhencë, në qoftë se ka lojë mes qeverisë dhe udhëheqësisë së Trepçës, në qoftë se bordet janë politike, çfarë është rasti aktual, ku nuk e gjejnë vetëm brenda Trepçës dhe vetë punëtor dhe kuadrot në Trepçë nuk e shohin bordin si pjesë të tyre, të mishnuar brenda tyre, perspektiva mund të rrëzohet. Pra, vetëm një qasje shumë serioze, jo ditore, jo politike, jashtë ndikimeve të them aktuale, por një qasje thjesht profesionale, një qasje thjesht të them e menaxhimit bashkohor dhe përcaktimit të njerëzve të cilët kanë vullnet, dojnë dhe munden të bëjnë atë, do të nxjerrë Trepçën dhe në atë rast perspektiva është e qartë. Çdo qasje tjetër është vetëm humbje kohë dhe shtyrje kohë.